Kur mora vesh teoritë konspirative qesha, Rama parashikoi nën gratën që në 2019-ën ja si është përgjigjur Sali Berisha. Sali Berisha tha se në kohën që Rama e pyeti a e kalon dot oqeanin, Berisha tha se nuk dinte gjë. Në atë moment të them të drejtën, unë nuk kam ditur asgjë. Nuk isha marrë si mesazh. Nuk isha njoftuar dhe realisht se dia. Më vonë mësova se unë kisha gisht në një teori konspirative në ndarjen e Kosovës, gjë që unë e kam denoncuar dhe unë nuk e kam mbështetur, prandaj kam qeshur. Pastaj kam qeshur, realisht qesha, sepse t'i japësh Kosovën, Aleksandar Vučić është krim, ka thënë Berisha.